Pasoi një orteku të fuqishëm bore që e goditi fshatin Restelicë. Pesëvjeçarja u nxjerr shëndoshë e mirë nga gërmadhat e shtëpisë. Të paktën deri tash, ajo është e vetmja që i mbijetoi kësaj katastrofe natyrore, pasi tre veta vazhdojnë të mbesin të ngujuar nën këto rrënoja. Fatin e njëjtë nuk e patën bashkëfamiljarët e saj. Forca e Sigurisë së Kosovës, zjarrfikës e policë, kanë arritur që të identifikojnë shtatë persona, të cilët humbën jetën në këtë katastrofë natyrore. Veç trupave emergjent, në planin e kërkim-shpëtimit po kontribuojnë edhe shumë qytetarë. Situata në terren vazhdon të mbetet e rëndë dhe lëvizja nëpër fshat është e vështirë për faj të frymës dhe borës së madhe. Shpëtimtarët po besojnë që orteku i lartë 10 metra dhe i gjatë 500 metra që mbuloi afro 15 shtëpi, t'i ketë zënë në rrënoje 11 veta në total, nga të cilët 7 janë gjetur të vdekur, një është e gjallë dhe tre vazhdojnë të mbesin të zhdukur. Vajzën 5 vjeçare që i kanë mbijetuar ortekut të borës në spitalin e Prizrenit do ta vizitojë gjatë.